Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jemi prapë së bashku në emisionin tonë Pse. Në emisionin e kaluar kemi folë për namazin. Pse namazi? Në kuptimin e asaj që ka të bëj me obligueshmërinë, rëndësinë, vlerën e kësaj rrugë. Në anën tjetër ka shumë njerëz që e pranojnë, po, kështu është. Është obligim. Është vepër e madhe, e rëndësishme. Dhe prapë vazhdojnë ta braktisin namazin. Kështu që kam vendosur që ta plotësoj pjesën e parë me pjesën e dytë. Pse namazi? Për treguar çka do të thotë të braktisësh namazin. Çka do të thotë një namaz mos më fal? Çka do të thotë nëse namazin e nxjerr nga koha e tij e lëre më nëse nuk e fal fare? Pse namazi? Pse braktisja e tij është kaq madhore dhe kaq më peshë në kuptimin e mëkatit dhe dënimit? Për këtë të tjera në pjesën e dytë, pse namazi? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ussalatu wassalamu ala rasulna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslimen kathira. Të ndëruar vëllezër dhe motra, jemi edhe sot në takimin e radhës dhe do të flasim prap për namazin. Kemi folur për tema të ndryshme në kuadrin e misionit ton pse dhe zakonisht çdo emisioni, çdo temë që më shtuar nga një mision. Jo që nuk ka çfarë thuhet për to. Jo që nuk janë të rëndësishme, janë shumë të rëndësishme. Janë shumë tema të mëdha. Mirë po, kemi trajtuar në suaza të disa pikave të caktuara thjesht sa për të bërë disa shërime të nevojshme që janë të mjaftueshme inshallah për ta kuptuar temën dhe për të vazhduar tutje. Për namazin kam vendosur me një përjashtim. Që të flas dy tema. Nga se konsideroj se kemi shumë nevoj për të vetëdisu karshi këti obligimi dhe mendoj se me te regulon shumë pun tjera. Shumë pun tjera. Andaj në takimin e kaluar, përmendëm rëndësin e namazit. Pozitin e namazit. Dëmonë, qka dëmë thonë kur falësh? Dëmë thonë se ti e ngritë finë tonë e mbi shtyllat stabile. Dhe më thonë se ti e kry një obligim të Allahut. E tira, tira që kemë përmendur. Dua që ta plëcaj atë pjesën e parë me diso serimi tira që kanë të bëjnë tashmë me braktisin e namazit. Kretë ato që ka kemë thonë, dikur më thonë, po në regullë, që ashtu të rvaloj, më obligim me Allahut na falte. Mirë, a din që ka i bje me praktisë namazin? Dhe kur sot e kom dërmen, po, e di që është obligim, Allah më falët, e di, po kismet e kumbo njetë. E teme e sotshme është një loj përgjigje për gjithë ata që mendojnë dhe kanë vendosë mu falë dikur, por për eshtu njëre, për të të guqë që ka dëmë thonë me praktisë namazin. Dhe si kur që përmana në fillim të takimit kaluar. Unë nuk gudzoj. Nuk gudzoj unë. Nuk gudzon as kush mbi fytyrë tokës. Sot që të ketë dije, e sot që të ketë pozitë e devëshmërie, që ka të qoftë, kur kush nuk gudzon që njerëzve që u fletë për një temë caktuar, dhe të a bën më të rëndësishme se që ka bërë Allah të barë këtale. Ti ngarkën më tepër se që i ka ngarku Allah. Zgudzojmë në mi po këtë punë. Por asë nuk gudzojmë që të a lehtësojmë njerëzë më tepër se që u a ka lehtësuar Allah të barë këtale. Nuk gudzojmë. Ne duhet t'jemi besnik në përciljen dhe në kumtimin asaj që Allah në ka bërë për gjegjes, të ngarkuar me të. Kaq? Dikush mund vje e thët, namazi, për shambull, ku e di unë, sa hi, për se ka bua lodi i këtu. Ose për shambull me ullë, pak nivelin e rëndësis që mësë mi shqecu njërët.
nuk është imi shqetësimi, larga saj. Asë nuk është qëlimi, dhe më me shka këtu kur farë paniku, s'ka nevoj, këtë situatë është normale. Na vetëm duhet të bedisohemi. Kemi nevoj me folë njëtë jetë sinqeresht. Nuk kemi nevoj për lajka, mëse që gjithë patoj me mua, po. S'ka nevoj me buve lajka njëtë jetë, tjere, mire më falë, ani. Po, kur të mush? Jo, Allah. Unë dëgjën nga njerë, disa njerë të thonë se, ka njerë që janë bamerës të maj, nimojnë shumë, elhamdullah, Zotë i shpërblev, Zotë i aushtoft mirësit, dhe është njerës për me i lavdru, për punën që i bujnë, i thonë, ti, që e që kjo është namazit, që e që kjo, sadaka është namazit, nuk mund është më dhe, kush ta ka e për këtë drejt, mi thonë njerët të se ki bashkë më falë, që ti, ma që përja balë ki, kush të ka thonë këtë drejt? Nuk gudzojmë në të përmë këtë. Kush bën mirë, Allahu e shpërblev, ja shtoft Allahu gjellë gjellalu mirësit, e arrujt nga likësit, e fatkeqësit, e pafshëm gjithmonë mirë e ma mirë. Mirë, po kjo nuk në hepë të drejtë, mi thonë që ti namazin, ki bak njëra, ti namazin, e ke kryti me namaz. Kush më regozojmë, mi thonë kështu? Ne mën të Allahut, s'gudzojmë, nuk gudzojmë. Sikur që nuk gudzojmë, që namazin që nga shumë i rëndësishëm, shumë i shpërblishëm, Allahu e dënë namazin, të i themi njerëzve, Allah do të falë 7 vakte nditje, farë 5, ku këni pojnë 5 vakte. E kër i thush, e pse për thush njerëzve? Hajë se 7, kër i thush, si falin 7, i falin 5, e binto. Nuk gudzojmë në kësu manovra me bo. Nuk gudzojmë me bo kësë eksperimentesh. Absolutisht. Na jemi të ngarkuar me mesaj hynor. Duhet ta përcilim si kurse ka thonë Zotë Gjellewala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj gjëtërtimi tim në emision e kaluar, jam munduar që të jem komplet besnik dhe i orientuar nga argumentet e shpallës. Ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për çdo rëndësi që kom fol. Edhe sa do të flasë, inshallah, për namazin. Por për pjesën tjetër të medaljes së këtij obligimi të madh, braktisja. Të ndëruar, vëllezër dhe motra. E përmenda pak në takimin e kaluar se namazi është nga adhurimet e vetme, mund të them kështu. Ka disa tjera, por nuk e kanë nivelin e diskutimit si namazin. Namazi është obligimi i vetëm praktik, që praktikisht bëhet, është obligimi i vetëm praktik që kanë diskutuar dietarët rreth vendimit shëriatik dispozitës fetare për atë që nuk falet. Qka? Kanë diskutuar dhe për tjertë që nuk e zbatoj një uren qka. Por debati dhe diskutimi i argumentum edhe që ka vazhdu tjetë aktiv, shekuj më radhë, pa ullë, fare intensiteti, është namazi. Nga një rangë kja dhe e dyta, diskutimi nuk bëhet nivele se gjunaj vogra apo gjunaj madhë, këto më spëtimi, jo, të gjithë dietarët e medhebeve, Imam Ebu Hanifja, Imam Maliku, Imam Shafiu, Imam Ahmedi, Imam të tjerë, djetarë të tjerë, sheku e sheku më radhë, hoxalara, mësus të mdaj, të gjithë unanimisht e konsiderojnë braktisë e namazit nga gjunajt më të mdajt mëndshme. Të gjithë, pa për eshtim. E disa për e tyre kalunë një nivel tjetër, ju nga teket e tyre, lërgasaj, asë ju nga mentaliteti që përmana më herët, që njërë tua vështirësojmë, ndoshta tu të reformë, jo, jo, nga argumentet shëriatike, që ata i kanë kuptuar, se lëndësi namazit nuk mund të jetë musliman. Ruar, praktisë është serioze. Andaj, Ebu Hanife, rahimullah, është si në kuptim të gjykimit, kur është gjyku me uzimet Allah, gjelewala, se për këtë njërë shkënë burgë, rrëve për penale. Kur kur se të rëtanë kështët? E namazë është, praktisë e namazë është të mërshme. Përëndaj,
Nëse ti thu kome ja fillu më falë, inshallah në Ramazan, e që i bje se edhe një mujë s'ki më falë, atë një që ka i bje në kjo? Kjo praktisht është të mërshme. E mos lasën për dikon që s'falë, e theqa për. Dhe nëruar, Allahu Gjellewala thotë në Kur'an, fawailun lil musallin, alladhina hum an salatim sahun, alladhina hum yuraun. Allahu Gjellewala thotë, kjo e fjale a Zotë Gjellewala. Allahu thotë, mirë për ata që falën, më zëvet për ata që falën. Qysh? Në dhijtë është për më përëndzinë, po në dëgjanë, dëgjanë për kanë. Alladhina hum an salatim sahun, ata që nuk i kushtojnë vëmendje dhe kujdes të mjaftueshëm namazit e tyre. Këta mirë për ta. Edhe mirë ata që falen për syë për faqe. Alladhina hum yuraun. Këto dy kategori, mirë për ta. Ata se kanë lënë obligimin fare. Këta bëlejën falë. Kush është ajo kategoria e parë që është e pa kujdesshme ndër namazit? Ibn Abbasi ka thonë, komentuesi më i njohur i Kuranit, të gjithë prej këtij e kanë mësuar komentimin e Kuranit në esencë. Shumica dietarë. Pejgamberi sa sa më ka bërë dua që Allah më mësuar këtij kuptimin e Kuranit. E ky njeri Ibn Abbasi ka thonë, se qëllimi i këtij ajeti dhe kuptimi i këtij ajeti, ku Allahu kërcënan ata që falen e janë të pakujdesshëm ndaj namazit e tyre, janë ata të cilët falen, por jo në kohën e vetë. Ata falen. Mirë po drekën i këndin, akshamin, i bujnë bashk, e i falen mësacis. Kaj që është bashk, kaza. Mirë për që ta. Nëse Allah qëfarë thënë Kuran, inë në salate, kanët alel mu'minine, kitabën më ukuta, fjallët Allahot për flasën veç. Namazi është obligim për besimtarët në kohën e vetë, qenë kanë nga mëkatët e mëdha, me nëzirë namazin nga kohë e vetë. E që ka të mërë me mëraktisë? Nësë të mërani së të katërur, i falë 5 kohët, po 5 i falë. Mërani së të katërur, a i ka më bashkë më falë 5 kohë? Po, i falë 5 kohë. Por ju në kohën e vetë, i nëzirë nga kuha vetë. Allah u potë mirë për ata. Dhe uare që ka për atë që s'falit heqë. Shkojnë 24 orë, e 48 orë, e 72 orë. Dhe hesë që të më falë. Allah e rëzik i madhësht. Allah e rëzik i madhësht. Braktisja namaz është merë. Ta marëm sërëzisht. Ta kuptojmë sërëzisht. Nuk jam unë e duke e shpalë këtë rrezikshmëri nga vetja ime. Jo, vallaj. Allahu Gjallahu Ala përfëtë qëtë. Ne kemë për obligim që fjallët Allahu Gjallahu Ala mon t'i përsilim si duhet. Gjithashtu të pejgamberi s.a.s. të ndëruar e ka po një ndër se i ka nërë dy njerëz dhe e ka shetit një farullëtimit saktuar. Kur flasë për ëndrat pejgamberi s.a.s. flasë për gjëra reale. Nga se dhe ëndra e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam ka qenë pjesë e shpalljes. Ska hisë në ëndrat e ti shejtani. Si kur se të këni. Në sunë të thimi për shambull, kumë pa ndër prom që merë një melaqe, më tha ti mësë falë. E ta shumë nësë për falë. A i shejtan është. Ska melaqe që vje me thonë mësë falë. Ska kështu. Në ëndra tona, mund të ketë ndërhyrje djallëzore, mund të ketë. Në kemi në atë, dhe më thonë, të mbrojtë të dirin këtë shka që nuk mundet shejtani me na sirë një ëndrë. Në silë, na mund të mbrojemi nga e keqa se ëndrë, nga dëmtimi për se ëndrë, por nga ëndra, mund të shumë të fësia, gjitha po vakia kjo punë. Ëndra e pejgamberi së salem është hak e vërtet, s'ka ndërhyrje djallëzore të fare. Pejgamberi s.a.s. me këtë udhëtim, ka pa gjëtë të mërshme. Qëfar ka pa? Ka pa njërë duke u dënu. Ka pa dënime nga më të lëjshmet. Ka pa si dënuan
ata që bëjnë punë pa moralshme, bëjnë zina, denën të mërshmë ka fa. Ata që hajnë kamatën, ata ka pa denime të mërshme. Farë denimi ka pa të tërë? Ka pa që është dikush i shtrim e një njëri mbi kokën e ti, për e hudhë, për e qanë kokën, për i rëkullisit koka, e pas të e prapë për e këtë forën e vetë, e prapë këpër e qanë krytë. Parmëndaj që farë denimi kjo, dhimja Allah në arrujtë. Këmë botën tjetër, në varë. Këto e në denime që i ka pa në varë, se në gjëhnem s'ka enda askush. A ne këto denime ku i ka pa? Të njerëve që dënuan në varë. Vese edhe në varë ka shpërblim, edhe në varë ka denime. Në varë ka jetë posaqme, jetë e bërzahut, jetë e bërrezave, ne besojmë dhe. E pejgamberi sasëm ka pa që është disa njerës po dënuan në varë. Me denime nga më të nëjshmet. Edhe kër ka pa këtë dënim, si gjukujt për i qatë koka, për i pëlcet koka nga goditja e shkëmbit. Edhe, po për i të kushim të ka honë, e atës, dhe të përdonë u thimi njëra. E në fund të thimit, pas ta i ka honë, atë kujtojt e i pare atje, ondër këtë përshet. A më ondër vërtet, Allahu ja ka që për mes ëndrës, disë gjëra me i kuptu. E thënë, atë parin, e pa atë me guri, po, kushaj, aftë, kushaj. Fe inhu rregjulu, je e khudhu lë Kur'ane, fe je rëfudhu. Wa je namu anë salat il me këtube. Dy pëlemi i kokë njëri. Të mon, ka antë të tërmetim, se kështu dënimi vazhdan me ta. Vazhdimi është ila jaumil qiyama, fe jufalu bihi ila jaumil qiyama. Kështu veprojt me ta, din di gjukimit, Allah në ruajt, mund me konë me vite, me dekada, me sheku i dikur në vatë dhe në otë, kështu. Të marra kjo punë. Dohet mi marrë seriozisht fjallët e Allahut. Nuk duhet të talemi, nuk duhet të injërojmë kërsnimet Allah Gjallahu Ala. Ti marrëm seriozisht. Kush jënë këta? Ka thënë pejgamberi s.a.s. Njeri për tjurë është taj që flanë gjatë kohës kërë ka obligim më falë. Kaqë. Nuk po thot nuk falet. Jo, po flan. Me në ndonë gjumi, pa qëllim, në ndodhë. A ma flan, që mu falë? Valla, po flan njëra. Po tik namazi, valla le tik. Falë në kërqona. Kërqona, tu ik namazi. Kaq, që farë dënimi. Para me nda, heqëm s'ma falë. As para gjumit, e as mas gjumit. Dhe i praktisë është të mërshme. Valla e du të kuptu së rëzështë. Allahu Jalla wala thot Kur'an wala tattakhidhu ayatillahi huzwa mos i trajtoni me hajgare argumentet provat që Allah po ju sjell. Mësimet e Allahut merrni seriozisht. Allahu thot në surën At-Tariq për Kur'anin, për udhëzimet e Kur'anit, wa ma huwa bil hazl. Nuk është hajgare. A dhe e duhet më asë rëzishtë. Fjallët Allah të barë këtala. Gjithashtu kur bivele për praktisën. Allahu të barë këtala përmend se kush jam pejgamber të Allahu të barë këtala, sa mirë si kanë zinë, sunë merë jam. Dhe përmend se këta pejgamber, njerëzë, si kurse e kam përmend në emision e kaluar, njerëzë u a kam suar namazin, u a kam suar besimin, u a kam suar punë të mira, vlerat e mdha njerëzore, e kanë luftuar gjithë dukuri negative, punë të pamoralshme. Kështu ka qenë, kur kanë qenë mësimit e pejgamberve, dhe kanë qenë pejgamberet, ndërsa, kur kanë hu mësimit e pejgamberve, dhe gjeni, Allahu që ka flet, kur kanë janë zbe mësimit e pejgamberve, qëfar kanë do dhe thëmë? Allahu thotë, fë khalëfë min ba'dim khalëfun, e da'u s-salata, o teba'u s-shahawati, fë saufë jelqaun gajja. Dhe erdhen pas tyne të dështuar.
kështu Allah që xhalfun e ndështuar. Njerëz që mbrapa, s'kanë as përpara. Nuk janë ndriçuar me mësimet e pejgamberëve. Kanë më mbrapa ata. Xhalfun. O Zot, kush janë këta njerëz? Eda'us salah. Allah thot, e hopën namazin. E hopën namazin, e metën nërsir. E kur hopën namazin, o Zot, që kanë ndodhi pastaj? Wa tëbëu shëhëvat, i ndëqen dhe i ndjekën e pshet e tyre. Veç kujten e kam pas më nëci. Knacin, argëtimin, dëfrimin, të knaqëm na. Kaq, realisht u përfrin nga shturja, nga shfrenimi, rane nërsir. Fesaufe e lëkaune dhajja. E këta i prët. Huqja e mshires Allah gjellë gjellalu. Dënimi dhe mshën. Ja, kanë huqë rahmetit Allah. Qështë kanë huqë në dunja, namazit. E ka një këpshen. Kjo praktisë namazit. Bëm e kënë mrapa. Jo në karavan në pejgamberve. Allah në ruajt. Allah në ruajt. E kursi me pejgamberët me ka një. Kursi në rukët pejgamberët, në rukët kujt je. Nuk është punë e vogël, vëllai, nuk ka punë e thjeshtë. Është punë, vëllai, shumë e rëndësi. Një namaz me lonë, është. Që? Jam i lonë gjithë namazë, do të bëjmë. Nisja me një herë. Ska mu praktisë, mjaftë praktisje. Mjaftë. Andaj, Allah o tha, fë khalëf e mi mbadim khalëfun, ardhën pasyre, khalëf, njerëzë që mrapa e nëte, jenë minë mrapa, nuk i ndëqin pejgamber në hapa të tyre, me të mrapa hapave. Kene pavë të nëruar, për para, karavonën në shketin, ka njësë bashkë tubë, një mos një, edhe mos më hubë shketin, që si e dopi karavonit, të këhë budhën. Edhe me qenë bashkë kunde rreziqeve të shketinës. Antaj, na jenë në karavan të pejgamberëve, që mos të huqim udhës. Tjesim dritë. E si jenë rukë të pejgamberëve? Me namazë. Fë khalëfe mi mbadi më khalëfun. Pas ty në ardhën do që me të mëra pa karavan të uhabitën me do. Se në anash, karavani shkaj kja atajnë habit. Dikur, shkaj karavani betën. Të be u shëhëvat. Betëm rapa se indiqshin, ndjeknin e pshet e tyre. Ndjeknin e pshet e tyre. Jo besimin, jo udhëzimin, jo logikën arsyën e shnosh. E kjo praktisja. Kjo është praktisja. Zashtu të nëruar, për jasaj që ka mund veqe i këtur. Ka shumë, do mund nga ato që mund përmenë do në praktisë namazit, por Allahu te bareku teala përmend se ditën e gjykimit do të ketë diskutime mes palëve. Mes palëve. Banorët e xhenetit i kanë muhabetet e veta. Po dhe banorët e xhenemit i kanë diskutimet dhe sharjet e fyrit e veta, fatkeqësisht. Mallkon njëna palë tjetën, takun po sherrin Zotit të vraft, pse Allahu na ruaj nga ky fjalori të mëshëm nga dhimbjet e tmerrshme. Allahu përmanë kështët, se do të malkoj njëri tjetë në gjëhënëm. Nga diskutime që do të ndonë në dinë në gjykimit, është edhe diskutimi i banorëve gjëhënëtit me disën nga banorë gjëhënëmit. Nuk e thonë, ma selek e kumfi sekar. Sekar është gjëhënëm i ndezër fort, në unë vend të të mërshën për dënim. E ta e në ty. E Allahu ja u mundësën këture në gjennet me bisedu me këta në gjennem. Ja u mundësën Allahu gjallë e wala. I gjithë fëqeshëm. Pyetja e gjennet live është, me selek e kumë fisekar, pëse më rini këto? Qëfar usulli juve këto? Përgjigja do të jetë e ndërtuar në disë arsuje e para nga përgjigjit është, lem në kun minë el musallin. Në namazën se këna falë. Kjo praktisa. Allah i mjaftushëm për vedisim. Qartë, nuk ka ma qartë. Pse jeni arë që tu për që të punë? Qaq? E qartë. Lem në kun minë el musallin. Nuk e kena falë namazin.
Andaj në vëzër, si kur se përmene edhe motra, ti marëm së rritë të qërëja, ti rrimë gotë namazit. Nuk duhet këto që i përmene me i trejtu si në që ka shumë kërsnuse, panik, këto në udhëzime vëdisuse. Edhe kush këtë të kallahu, Allah ja falë të kaluarën, namazit është pastrim, namazit është pastrim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se namazi, dhe namaz shlyen gjunaqe që bën mes vetë, mes namazit shlyenja. E këto tek Allahu shlyen mëkatet. Duhet ta përmbyllë për gëzim. Me përgëzim duhet ta përmbyllë. Edhe pse deri më tani është situatë e shpjegimit bëhet tensionuar me këto tekste kërcënuese, por kjo është realiteti, nuk mund ta fshehim. Por të kuptojmë drejt. Pejgamberi sa sëllëm të nërruar, një deti thashe u këtë vetë. Nëse një njëri pranë shtëpisë të ti ka një lumë, nëse një njëri pranë shtëpisë të ti ka një lumë, dhe 5 herë në ditë, hudhët në atë lumë, a mbetet ndytësirë apo njollë në trupin e ti? Pyetje. Përgjigja, thanë joj dhe gure lotë, nuk jetë 5 herë në ditëja insoni lotë, ka me meta njëllë. Njëllosët në caba, latë drekë, e lërganë. Mas drekë, ja ojpë një punë, bashkë, ja petë u zhytë, gjutë latë një këndi. Vërshdimisht pastrim, s'ka mundësime me të njëllë. Gësë është në proces të vazhdushum të pastrimit. Tha pejgamberi, kështu është namazi? Është pastrim. Na pastron nga mendimet e këqija. Na pastron zemën nga hipokrizia. Nga syfatsia, pastrim, në pastron gjuhën nga fjallët e ndyta, në pastron moralin e nderin, nga gjdo njo dhe keqe, e punët pamarashme të pista, në pastron mendjen nga ngërkes të shumëta, në qëtëson zemër në shpirtin, në mozi, në lidhë me Allahun që në gjelalu, bën që të nabin më katët, e të në shlyën më katët, e të në regulot jeta, nga se pejgamberi sa sëmë të ndëruar, thët, vë gjuilet kurre të ajni fës salat. Freskia shpirt nore dhe knatsia e shpirtet më shbër namaz. Pejgamberi sa sëllën, njëri maj qetë shpirtnesht, njëri maj lumë tërë, dë njo, s'ka maj lumë tërësaj. Njëri që nuk din qka është stresi, depresioni, absolutisht. Ky po thot, namazi është vëllodhi jam. Namazi është qëtësia jam. Pejgamberin, qatë i mini. Dajtë të nëruar. Falem për rëndësin dhe sa është obligim namazi. Falem që ka i bjem praktisë e namazit. Po kjo në fundë është me aftushme për Allah. Lidhja veçantë, ku ti i rëfesh Allah të varë këtala. Këti lidhesh me Allahun xhallahu ala komunikon, shkarkosh nga brengën, nga të lasht, nga se din që ki një zot që me te komunikon, atë e thrat, me te flet, atë e thirë, atë e lutë, nuk ndodh asgjë pa lejen e ti, gjithë shka është në dorën e ti, nësa i vendos dhe shka nuk ka kush e anullon vendimin e ti, nështë ti robi ti, ti robnesh e ti, para ti, të kanë dëru, të kanë mundësu me e lutë, me e thirë, me ju për ullë, me u lidhë me te, me komuniku me te. Në që ka ndroni? Nuk di që ka kanë gjithë ata? Jashtë namazë, që nuk e falë namazët. A do në lumëturi, namazë, a do në qëtësi, namazë, a do në kënari, namazë, a do në zgjidhët problemeve, namazë, a do në namazë. Që ka gjithë jashtë namazët? Këthejme të namazit. Këthejme të kalau të barë këtarë. Të nëruar, falja namazit është me të vërtet një qëka shumë rëkullushme. Pra dhe nuk duhet, kur kush mundi i rezikum pëse dikush falet. O prindë nëruar, nëse djali juaj falet, nëse vajza juaj falet, mos i pengoni. Mos i pengoni, lëni ratë le të falen.
Nëse ju nuk faleni, është çështje juaja. Përgjësia juaja, ju ftoj që të faleni. Por nëse ju nuk faleni, do të thotë nuk besoni. Besimi është çështje personale juaja, mes juve dhe me Zotin juaj. Por mos i bëkuni fytyrën fal. Ju punëdhënës, shefa, drejtora, kryetar, çka do të thieni? Mos i pengoni vartësit e juaj. Mos i ndaloni njerëz nga namazi. Mos u bëni shkaktar me këput lidhjen mes robit edhe Zotit vet. Qështë dhe njëri për para njërit e dënë mu falë për Allah të manuar. Pejgamberi sasëm ka përmendur se kër njëri duke u falë, nga mëkatët e mëdhaja është me i dalë për para. Pse? Aj me Allah në është i lidhë, qështë i dalë për para të jetinë? Veç kaq me i pengu. Jojo, e namazin vazhdanë, ti me namazi s'ki kur që veç i dalë për para, ani qëfar mëkatë është. E lera ma. Jo që me dalë për para. Po me pengu, mos me lënë më falë, e kështë më radhë. Qëfar pengesë e ka që në markete, në fabrika, në qendrat e këtare, të ketë një dhomë e vogël. Kua e që do më falë, shkër më falët. Qëka ka të keqë këtu? E bukur është, e mrekullushme, lej njerët të adhurin e lanë, në gjellë gjellë hu. Pa në sebe për kajrë. Në pompat benzinit, udhëtari, smërin gjami, ik namazë, hinë falët, elhamdulillah, jemi të lirë, veni jonë. Pse më s'ta vajmë? Andaj, kjo është namazë. Ta falë namazën. Dhe t'i ndihmojmë të tjere të falë namazën. T'ju alehtësojmë të gjithë dhe falë namazët. Që me Allah në t'lidhemi. Dhe pastaj, kjo lidhe me Allah në të barë këtala, të përktheje dhe të manifestuat në lidhjen të në mëzvete. Që duhemi, t'imi afer, të ndihmojmë. Të kërkujmë falin nga Allahun namaz në i falë mëkatët, e pas namazit pas taj, t'ja falim njërë tjetërit. Të kërkujmë nga Allahun namaz në ndihman, e pas namazit pas taj, t'i ndihmujmë njërë tjetërit. Të kërkujmë nga Allahun namaz që të namësën, e pas namazit t'a mësujmë njërë tjetërit. Të kërkujmë nga Allahun që nga bujaria dhe mirësia ti t'na furnizën, e pas taj, të ndojmë atë që kemi tjetërit. Kjo është namazit. Në bënd të sjellshëm, në bënd të edukuar, në bënd të mëshirshëm, në bënd të qetë, në bënd produktiv, në bënd të përgjithshëm, e shumë shumë tjera. Në bëftë Allah nga ta që falë namazin, e në ruaj të Allah nga bërkisë namazit. Po në bëftë Allah se bëbë që edhe tjere të tua lehtësojmë falë namazit, shtëpijet e tyre, në punë e tyre, e ku të qofshë. Kaqë për këtë takim, i takim në arshëm, mos e harani namazin dhe mos e ehlini namazin. Faloni, Zoti ruajt. Salamu alaikum.